Ekspertët, arkitekt dhe urbanist, që janë pjesë e grupit të punës drejtuar nga arkitekt italian Stefano Boeri, po punojnë në hartimin e planit urbanistik. Drafti i paraprak pritet të prezantohet në 21 qershor, ndoshta brenda vitit, Tirana do të ketë planin urban. Ne do të prezantojmë një draft par dhe pastaj gjatë verës do ta diskutojmë për të siguruar që brenda vitit ton të parë ne të kemi plan urbanistik. Ne nuk mund të themi ndojtëm 4 vjet për të pasur një vizion dhe pastaj të shohim çfarë ndodh. Nuk jemi këtu për të parëndra. Jemi këtu që në një vit mbarojmë planin urbanistik dhe besojmë me gjithë mbështetjen e Këshillit Bashkiak, ne do të kemi një plan urbanistik të Tiranës që pastaj 3 vitet e tjera të punojmë që ta implementojmë. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia në analizën një vjetore të punës së tij si krye bashkiak, u ndan në projekte të rëndësishme infrastrukturore urbanistike, por edhe në investimet në lagje. Ku Bashkia e Tiranës do të hedhë 4.5 milion dollar për të riabilituar totalisht lagjet historike të Laprakës. Lagjet e reja ku kanë ardhur shumë banor edhe më vjen mirë që gjithashtu në Laprak ne përfunduam një lagje të ngjashme me Shushicën. Zona e liçenit do të përfshihet në një seri investimesh. Pas përfundimit me sukses këndit lodrave, një projekt i jashtëzakonshëm që përfundoi në 100 ditë. Ishin 100 ditë dramatike, po përfundoi në 100 ditë. Ne do të vazhdojmë tani me përfundimin total të pistës vrapimit, me përfundimin total të pistës biçikletave dhe ne sapo kemi lidhur marrëveshjen me arkitektët për masterplanin e kopshtit zoologjik. Bilancisht e pozitiv për Bashkinë e Tiranës edhe për furnizimin me ujë të pishëm dhe në ndërtimin dhe rikonstruksionin e shkollave. Sot bilanci një vjeçar i Erjon Velijek që me të drejtë ka të drejtë krenohet është mbyllja e 1/3 së bizneseve të këtij qyteti. Mbetja pa punë e 10.000 familjeve dhe për më tepër, sot, qytetarët e Tiranës paguajnë shërbimin e transportit publik 100 lek më shtrenjtë dhe nuk kanë absolutisht asnjë lloj shërbimi më të mirë.